protesta e fuqishme që do të zhvillohet në datë 7 tetor nuk është thjesht dhe vetëm për vendimin e burgimit të Saljanit, një burgim politik i tij, por është në vazhdimin e aksionit politik të Partisë Demokratike. Është edhe për burgosjen e Sali Berishës, është edhe për padrejtësitë që i bën opozitës, është për përjashtimet që i bën opozitës, po është për fermerët, është për mësuesit, për inxhinierët, për studentët, pra është për qytetarët. Dhe analiza që bën shpesh herë në studio, duke dashur ta identifikojnë një protest thjesht dhe vetëm me një vendim apo një arrestim të një deputeti, këto janë do të thosha të përcipta, ose mos të pasaj që bën edhe me dashakeqësi, duke thënë që s'mund të bëhet një protestë e madhe dhe qytetarët të sensibilizohen vetëm për vendimin se u fut në burg Ervin Saljani. Po po, ai është një shkak, ai është një shkak, është një sebeb dhe u ndal edhe për atë, vetëm për një protest për Saljanin. Por, problemi është se protesta këtu është e qytetarëve, është e mbarë qytetarëve, është e mbarë qytetarëve. E vetëmja ide që është hedhur nga grupi parlamentari i Partisë Demokratike ka qenë ngujimi që zoti Saljani e refuzoi. Po pikërisht me parti nuk ka patur, le të themi, ndonjë nismë tjetër. Po s'ka nevojë të ketë, s'ka nevojë të ketë se në 30 dhjetor të 2023-shit është arrestuar kryetari i Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha, dhe reagimi dhe reflektimi ynë ka qenë me protesta të përnatshme te shtëpia ku është izoluar dhe me deklarata në media, në studio, në gjitha gjërat. Pra, parë në këtë këndvështrim, thashë dhe pak më parë, është një vazhdim i aksionit politik dhe protesta e datës 7 tetor është në vazhdimin e aksionit politik tonit dhe do të vazhdojë, nuk do të mbarojë në datën 7 tetor. Do të vazhdojë ditë pas dite, javë pas jave, muaj pas muaj, protesta nga më të ndryshmet, të formatit nga më të ndryshmet, mënyra nga më të ndryshmet të protestuar për të sensibilizuar qoftë edhe Arbrin dhe Besartin që të jenë pjesë e protestës, jo për Sali Berishën, jo për Saljanin, jo për Partinë Demokratike, po për fermerët, për qytetarët, për inxhinierët, për gazetarët, për analistët, për të gjithë. Po, perceptimi juar është që protestat e opozitës sot bëhen për Sali Berishën. Pikërisht, pra, për ta hequr këtë perceptim, kjo është biseda që ne bëjmë këtu. Dhe nuk është thjesht dhe vetëm për Sali Berishën, është për Sali Berishën, po jo vetëm për Sali Berishën. Është për qytetarët, është për fermerët, është për profesionet e lira, është për studentët, është për pensionistët që po vuajnë. Pra, protest mbar kontare. Sali Berishën, thotë zoti Baçi, po jo vetëm për të. Si do ta ndaje ti si protestues që nuk do të protestosh për Berishën, sepse mbështet reformën drejtësi, je pro punës së SPAK-ut, e mbështet gjatë gjithë kohës. Është për padrejtësinë, pra. Pjesën tjetër, si? Kur ka padrejtësi, të gjithë marrin pjesë. Ka një gjë. Nuk po kritikojmë opozitën që bën protest. Absolutisht ti bëj protestat, nuk po themi asnjë gjë. Ajo që tha dhe Besardi, që është përsëritje, ajo që po them dhe unë, është që të mundësh elefantin, nuk e mund njeriu, po marr një krahasim nga autor më të mëdhenj të botës, Harari, shkruan në libër historinë e njerëzimit. Elefanti është më fort se njeriu, por njeriu elefantin e mund me mendje. E kush është metafora e gjithë krahas? Së forti nuk e mund dot me forcë, sepse nëse Partia Demokratike synon që ta bindi Ramën me dhunën e protestës, me mosbindje civile, kjo është e pamundur. Mjafton gaz locjellës dhe protesta mbyllet për 5 minuta. Pra, është, ne këtë po themi, nuk na duket kjo rruga e duhur, sepse është tentuar dhe në të kaluar. Dhe mos të arroni dhe një gjë, reaguan me njëherë ambasada ndërkombëtare, ambasadat më të rëndësishme, dhe dënuan zjarin e nuk është diskutimi që u prishën karriga, sepse ajo është një gjë simbolik dhe nuk ka asnjë problem për ca karrige të gjen karrige të reja. Po është te simbolika që përqohet. Që do thot dhunës e majorancës, e kështu thot regjimit të Edi Ramës, e kështu thot opozita. Pikërisht, e ka për shumë mirë, pra majoranca përdor dhunë. Nuk mund t'i përgjigjesh me dhunë. Nuk i përgjigjem me dhunë. Thjesht rezistojmë, Arbër, rezistojmë. I rezistojmë dhunës. Po nuk është rezistencë të marrësh karrige dhe të gjuash me grusha kolegëve të tu si zhlodhi ditë. Rezistencë është. Ose ku simbolikisht tregojmë se këtu ka problem. Zoti Koçi, dhe unë jam dakord me protestat, ma puna është çfarë do arrish. Unë do doja opozitën ta shikoja në çdo cep të Shqipërisë, në organizime, në struktura, në mbledhje, në jemi në fakt. Jemi në fakt. Do t'ju kujtoj një episod. Unë kam qenë gazetar edhe kur ka qenë Partia Demokratike në pushtet. Që pak a shumë gjitha majorancat në Shqipëri kanë të njëjta simptoma. Më kujtohet
Pas protestave të vitit 2011, Edi Rama humbi Bashkinë Tiranë. Ishte një goditje shumë madhe për të majtën, ajo, dhe për vetë bëri protestat më të mëdha në 4 fevrar me të plagosur dhe u. Mesazhi kush ishte? Qytetari, pjesa më e madhe, nuk e do dhunën, se prandaj humbi zgjedhjet. Me ndihmim. Dhe çfarë ndodhi më pas? Partia do të ishte dakord, por nuk ka dhunë. S'kemi fol për dhunë. Nga ai moment kemi fol për protestë paqësore. Gjatë gjithë kohës e ka artikuluar faktikisht që protesta do të jetë paqësore. Absolutisht. Po pastaj thuhet që do t'ia lëm popullit. E kupton? Po pra, po pse s'keni besim tek populli? Pse nuk keni besim tek qytetarët? Qytetarët protestojnë vetëm paqësisht, se qytetarët janë vetë ata që kanë nevojë për paqe, për siguri, për qetësi. Leta elaboroj sepse ja, dhe kjo është një lloj dhunë verbale. Jo, pra, thjesht për të ndihmuar bisedën, për të ndihmuar diskutimin. Mirë, po unë i kam të qartë idetë, dhe unë e kam të tjetër aspekt diskutimin. Pra, çfarë ndodh të martën, çfarë ndodh të mërkurën, dhe po e thoshja bëj krahasimin me Partinë Socialiste ku ishte në opozitë. I braktisi po thuaj se të gjitha institucionet, braktisi KQZ-n, KQZ-ja funksionoi vetëm me votat e opozitës, e majorancës sa në Partisë Demokratike, braktisi ku vendin shkonin vetëm sa të mos digjej mandati, dhe gjithçka u fokusua në organizim, në teren, nuk u mor asë njëri me protesta, me hargjimin e gjish të këti nive. Sepse nuk është e letë. E ceke pak, Arbër, dhe unë dhe doja të ndale shan pikërish këtu. Edhe për gjithë të tjerë të organizohet dhe të mishtecit, pra, po, njësë nuk të digjoha. Do doja të dilja pikërish të ka ju që sa po ceke. Çfarë do t'u thoni shqiptarëve pas datës 7 tetor? Mos keni më rak fare në këtë drejtim, se nuk kemi çfarë u themi shqiptarëve, por shqiptarët do të na thonë neve pas datës 7 tetor, për arsye se protesta po e bëjnë shqiptarët, po e bëjnë qytetarët, nuk po e bëjmë ne. Dhe çdo herë protesta bëhet nga qytetarët, pavarësisht se ne i ftojmë, e therrasim protestën. Iniciatorët, organizatorët janë vetë qytetarët, ne jemi iniciatorët, jemi bashkë me ta dhe në krah të tyre. Kështu që nuk ka problem këtu. Bashkë me qytetarët do të vendosim se si do të vazhdojmë pas datës 7 tetor.